Potëmasisht e agresioni ushtarak i Rusis në Ukrajinë, Charles Michel i Bashkimit Evropian zorë se do të thoshte javën e kaluar në bletë të Slovenisë, se Unioni dhe vendet aspiruese për të antarësuar në BE, duhet të jemi gati për të zgjeruar deri në vitin 2030. Deklarata e presidentit të Këshillit Evropian bëri bujë dhe ajo është top temë në Ballkanin Perëndimor, Ukrainë, Gjeorgji e Moldavi që disa ditë. Kreu i Institutit të Kosovës për Politika Evropiane thot se afati 2030 nuk do të jepej, po mës të ishte kërcenimi rus në Ukrajin. Sëd, kjo deklarat është indikacion se sa shumë gjërat kanë ndryshu brenda Bashkimit Evropian. Kjo është një. Në dy, është një mundësi donëse reale aqe dhe optimiste për pranimin e vendeve të Balkanit në BE para vitit 2030. 2030-ën si vit kur do duhej që gjashtja e perëndimit të Ballkanit të hyjë në Bashkim Evropian në PACO e përmendi shumë më herët se të tjerët emisari amerikan Gabriel Escobar. Në një debat online më 11 qershor ky pati thënë që nëse SBA do kishin më shumë rol vendimmarrës, atëherë kjo çështje pas 7 vjetëve do të konsiderohej punë kryer. Edhe kryerët e dy shteteve kryesore të Bashkimit Evropian, kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz dhe presidenti i Francës Emmanuel Macron, në forma të ndryshme pa dhënë data, kanë thënë se zgjerimi është prioritet, si në Ballkan ashtu dhe në Ukrainë, Moldavi e Gjeorgji. Vëmendja e shtuar e BE-s për zgjerim drejt Balkanit Perëndimor, po edhe drejt lindjes, është produkt i koordinimit, diskutimit intenziv në mes Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe BE-s. Bashkimi Evropian ka 27 shtete anëtare.